Ndërsa ndërruan me një minutë heshtje, gjyqtarin Vlonjan Skërdilajt Konomi, i cili pak ditë më parë u vra pas një atentati me eksploziv, përfaqësuesit e opozitës së mazhorancës debatuan gjatë mbi nivelin e sigurisë në vend, ku si shtatë deputeti i Partisë Socialiste Fatmir Xhafaj, krimi nuk kërsen as njerëzit e drejtësisë. Xhafaj e cilësoi këtë një goditje jo vetëm për sistemin e drejtësisë, por drejt për drejt për shtetin, ndërsa hodhi edhe dyshime lidhur me autorët e këtij krimi. Ngjarja së premtes është në bazën e një sër ngjarjesh të mëparshme që kanë vepruar mbi njerëzit e drejtësisë. Janë një dëshmi e hidhur se sa poshtë ka rënë autoriteti i drejtësisë. Në këtë rast, media, por dhe shumë njerëz të thjeshtë dhe jo vetëm në Vlorë, konsiderojnë si autor të mundshme mafjen e tokave, edhe pse i mbetet drejtësisë që i vërë përfundimisht emrin autorëve dhe frymëzuesve të tragjedisë. Xhafaj tha se persona të tillë gëzojnë mbështetjen e shtetit, ndërsa mbrojtja e dëshmitarëve të drejtësisë sipas tij sot është thuajse inekzistente, duke vështirësuar kështu dhe zbardhjen e krimeve në vend. Duke replikuar për këtë, ministri i Brendshëm Nishani pohon të kundërtën, ndërsa tha se opozita po përdor politikisht të tilla çështje. Besimi tek organet e zbatimit të ligjit. Pikërisht këtu, tek kjo mungesë e besimit, mund të gjendet një nga shkaqet kryesore të rritjes së kriminalitetit, rritjen e numrit të krimeve të pasbardhura edhe për shkak të mungesës së dëshmitarëve. Edhe ato gojë që duan të denoncojnë dhe të bëhen pjesë e sistemit që identifikon dhe ndëshkon krimin, mbeten të kyçura, sepse ky besim në jo pak raste nuk ekziston. Sot strukturat përkatëse kanë nën bashkëpunim një numër të konsiderueshëm bashkëpunëtorësh të drejtësisë dhe një numër të konsiderueshëm dëshmitarësh të drejtësisë, kontributit të cilëve ka bërë të mundur zbardhjen në një sër aktesh të rënda kriminale. Parlamenti ka vijuar me replika të ndërsjellta mes përfaqësuesve të dyja forcave politike, duke bërë përgjigje njëra tjetrën për pa efikshmëri të punës dhe përdorim politik të situatave.